këto të tjerat që kanë ardhur na mik Gonigel, këto të tjerat tashme, kanë të bëjnë me gjera për mendimin tim që s'kan lidhje me Shqiprinë dhe me shtetin shqiptar, janë çështje thashe themesh, janë çështje që duan të shfrytëzojnë, por nuk kanë çat shfrytëzojnë, se faktikisht Edi Rama as nuk e ka dhënë visokën, as nuk e dha mollaj e tjera as Serbisë as Rusisë, pra të gjitha këto ja ka dhënë Sali Berisha, të gjitha pa përjashtim. Pra për këtë temën e emisionit. Dhe duke qenë ja ka dhënë në këtë aspekt tani, çfarë do të ka Saliu prapë? Kjo do të thotë që nuk kemi çështje shqiptare në këtë mes, kemi një çështje amerikane. Ne nuk kemi pse të bëjmë zdhënsin e Amerikës, edhe të duam nuk e bëjmë dot, sepse ata dinë si ta jetojnë çështjen, dinë si të vetë pastrojnë dhe dinë si ta pastrojnë edhe ne, po të kemi probleme të kësaj natyre, por këtu problemi është që duhen gjetur sebepe, sikurse është pasaj sebepi fundit, edhe ajo që të bëjmë protestën e 11 shkurtit, se 11 shkurt do bëjmë namin e do bëjmë një 21 janar të dytë. I gjenjen mendja. Sa do që ta pi noflun me Gjilpera Berisha, noflun tjetër që mund të hajë një tjetër këteja, pra nuk do ndodhi gjë në 11 shkurt. Avokat, nuk do ndodhi absolutisht gjë. Pse nuk do ndodhi gjë? Nuk do ndodhi gjë se Shqipëria dhe Shqiptarët. Shqipëria dhe Shqiptarët. Fal zoti avokat, sa po thatë? Ka plan me gjyqë Berishës me grush prap? Jo, e gjuan veten e. Ti the mërti the. Po gjuan veten e, por veten gjuajti, kush e gjuajti? Gjuajti njeria te thoti? Pra ti thua do ket prap grushta për Berishën. Ti vetë ja atë skenar. Ti thua që në protestë. Po, mos e gjë zëdhënë si Edi Ramës. Po e pregatit, po e gjë se zëdhënë. Po e pregatit, po nuk do rrinë një rresht te Iliri, do rrinë një rresht më mbrapa Ilirit, se këtë radhë mendohet të hajë Iliri ata, jo Saliu. Ky është lajmi. Jo, ky është lajmi. Ky është lajmi. Po problemi është pra që 11 shkurti nuk është asnjë gjë, se shqiptarët janë të kthjell, shqiptarët e shikojnë ku e kanë qeverinë e tyre dhe qeverisjen e tyre. Po bëjnë gati valizhet dhe po ikin, do thua. Shqiptarët janë 100% të bindur që nuk do të shkojnë në rrugën e Saliut, sepse po të shkojnë në rrugën e Saliut, tek rruga e Saliut është edhe Agron Neza, tek rruga e Saliut është edhe Shefje Dizdari, po tek rruga e Saliut dhe Ilirit është edhe ky që po merret faktikisht me kinezët dhe që Duçka, se është kushëriri i parë Ilir Metës është ai. Që punon për Ramën. Pikrisht. Që punon për Ramën. Dhe Rama në shtë, Rama faktikisht e sqaroi, por akoma më mirë duhet ta sqaroi që në situata të tilla që ndodhet Shqipëria, që të marrë është një investim më të madh. Gjon duhet të kesh lidhje edhe me këta. Na njëherë u themi, domethënë horra, po ata horrat që kanë lidhje më të forta. Edhe ti me horra si ata. Çuna duhet të biseduar, të biseduar edhe me ta, të Dibrës dhe ti. Duhet të biseduar edhe me ta që të thithësh diçka për këtë vend e të mirë këtë vend. Apo ka sa deklarat kjo? Puna është të mos korruptohesh, të mos kompromentohesh, edhe të mos i shesh interesat. Madje lufta më e madhe ndërkombëtare e Shteteve Bashkuara të Amerikës është mos futja e bizneseve kineze në Europën juglindore.